Lejt Alibeaj. Në sfidën e parë zgjedhore, Enkelit Alibeaj i doli kundër të gjithëve. Sot, kjo parti është nën agresion. Partia Socialiste, pasardhëse e ish-komunistëve shqiptar, me në krye një kryeministër mafioz, Edi Rama, një pazarxhi politik, Silir Meta, bashkë me Sali Berishën, ish-kryetarin ton, ish-kryeministri e Shqipërisë, shpallun non grata nga Leati Madhor Shtetet Bashkuara si minues i demokracisë dhe inkurajues i korrupsionit madhor në vend, në koordinim të hapur me njëri tjetrin dhe me vlekrat e tyre në pushtet, me sistemet mediatike dhe mafioze, në korrupsionin e 30 viteve i janë futur një sulmi që nuk po njetë ndalur. Koa, tha Alibeaj, e ka vënë Partinë Demokratike përpara një misioni historik. Demokratët euroatlantik jemi kundërshtar e të vendosur të regjimit në fuqi. Kërkojmë përmbysjen sa më parë të këtij regjimi, shkurtimin e ditëve të kësaj qeverie dhe rrëzimin e saj. Kjo është e mira Shqipërisë, kjo është e mira shqiptarëve. Roland Beko, si kandidati partisë së themeluar nga Sali Berisha, kishte një kërkesë për ish-kryetarin. Vendoset guri i themelit për Partinë Demokratike, për Partinë Demokratike me vlera të reja, me vlera properëndimore, e ndar nga shkuara, por me shikimin nga e ardhmja. Në sallë mungoi ish-kryetari Lulzim Basha, por që zgjodhi ti mbështes virtualisht. Për Alibeajin dhe deputetët e ti mbështetës, zgjedhjet e 14 majit do të jenë mënyra e durë për të kthyer dinjitetin e Partisë Demokratike.